Përshëndetje të gjithëve. Një ditë shumë interesante sot, duke dëgjuar këndvështrime të ndryshme që nga të themi nga letërsia, gjë që më preku në mënyrë të thellë dhe do ta sjelloj edhe më vonë. Nga këndvështrimi i doktor Apostolit, që m'vjen keq që këtu nuk është, ishte shumë interesante ajo përqasja filozofike, pasi në dhimbjen kronike, ajo që është të themi qëndrore është trupi, pra ne flasim për dhimbje kronike kur kemi një trup. Dhe unë do ta filloj të themi këtë hapësirë të prezantimit tim pikërisht nga trupi. Zakonisht, trupi ynë ne kemi një përqasje të ndryshme se cili prej nesh në bazë të historisë së vet. Por ndërkohë, ndër vite, trupi ka pësuar edhe në zhvillimin dhe në studimin nga të tjerë, nga filozofia, nga mjekësia, ka bërë një rrugëtim të vetin, një evolucion të vetin. E rëndësishme është që ne të arrim të marrim nga çfarë na është dhënë më përpara të mund të ndërtojmë diçka të re në bazë të historisë sonë, në bazë të përqasjes sonë që kemi me këtë objekt kaq veçantë që është trupi. Një nga konceptet, nga duhet ta filloj, është koncepti platonik i trupit. Profesor doktor Apostoli e preku Platonin si të themi si një partikolaritet të këndvështrimit të tij të trupit, por Platoni në të vërtetë e shikonte trupin, i jepte një vizion ai i jep një metaforë si një kal i çmendur që duhet në një farë mënyre nëpërmjet vullnetit dhe nëpërmjet arsyes duhet zbutur dhe duhet mbajtur nën fre për të mund ta kontrolluar. Pra e shikonte limitin e shpirtit nëpërmjet trupit, pra trupi është një lloj burgosi, një lloj burgu për shpirtin. Që aty rrjedh edhe dualizmi kartezian, që bën atë ndarjen specifike midis trupit si materie, res ekstans, edhe trupit si funksione kognitive, res cogitans. Por më vonë të themi vetë Aristoteli, dhe prandaj këtë pikë e shikoja shumë afër doktor Apostolit, pasi Aristoteli në ndarjen nga mësuesi i tij Platon bëri pikërisht këtë integrim të dy trupave dhe jo të ndarjes së tyre. Pra, shpirti i njeriut ka nevojë të mëshirohet në një trup. Pra, trupi dhe shpirti janë një, nuk janë të ndarë. Pra, nuk ekziston të themi një shpirt pa trup, ashtu si nuk mund të mendojmë që ekziston një trup pa shpirt. Kjo është e rëndësishme dhe ky është vizioni i Aristotelit. Në këtë linjë vazhdojnë, domethënë e kemi tejkaluar goxha dualizmin kartezian të ndarjes së trupit dhe të shpirtit apo të mendjes, sepse i jepen këndvështrime të ndryshme në bazë të fushës së studimit. Mendja, shpirti, psikika, e përdorim ne më shumë në psikoanalizë, kemi një lloj ndryshimi të paradigmas se si shikohet trupi. Dhe ndër të parët të themi, mbas Aristotelit që e mori në dorë të themi e bëri këtë ndarjen, këtë thyerjen, këtë prerjen nga dualizmi kartezian, ishte filozofi Arthur Schopenhauer, i cili e shikon trupin, thot dy koncepte për të thënë trupin. Ai e shikon trupin si, do më falni për gjermanishten, nuk është një gjuhë që lëvroj shumë, po gjithsesi dua ta përdor një gjuhën që ai përdorte, pasi nuk do të dija ta thosha në shqip. Ai thot trup në formën e körper, trup, që janë trupat që ne kemi, që ne shikojmë, pra këto trupat, hapësirën që ne zëmë në vendin ku jemi, në ambientin ku jemi, çdo gjë që ne kemi të materializuar. Dhe lajm, që është ajo pjesa e trupit të jetuar, i jetës, konkretisht i jetës,
që aty të gjithë linja e fenomenologjisë rrjedh nga të themi e bën të vetën këtë paradigmë të Schopenhauerit dhe krijon atë ndjesinë e përjetimit, pra trupi i përjetuar, si i shikon, siç e tha edhe Skerdi pak më parë, nuk është interesante mënyra si ne e shikojmë botën. Ne kemi vizionin ton të botës, por është interesante mënyra si shikon pacienti ynë, sepse ai duhet të shprehë çfarë shikon, çfarë i dhëm, çfarë percepton. Dhe kjo bëhet vetëm nëpërmjet një të themi, po fus një tjetër element që është psikanalitik, po do t'ju shpjegoj më vonë, nëpërmjet një tjetri. Pra, personi nuk e bën asnjëherë brenda vetes së vet këtë lloj pune, analize që si e shikoj unë botën, sepse ai është i qartë si e shikon botën, nuk është i qartë se kjo gjë i jep dhimbje, por e di si e shikon botën, ka një vizion të vetë të botës. Këtu vlen për të përmendur, unë nuk e kam shkruar, por gjithashtu Nietzsche e rëndon disi të themi teorinë filozofike të trupit, duke i dhënë trupit një tjetër këndvështrim dhe duke thënë që trupi është arsyeja më e madhe ekzistuese. Fut në marrëdhënien e trupit një lloj koshence, një lloj ndjeshmërie, një lloj vetëdijsimi, një lloj vullneti, mund ta themi edhe me fjalët e Schopenhauerit, që e bën njeriu që të ketë një lloj përqasje të tipit, unë jam këtu, po pse jam këtu? Po them këto gjëra, pse po i them këto gjëra? Nga nisem që i them këto gjëra. Sigurisht, ne shpesh këtë lloj analize nuk e bëjmë, sepse punojmë në mënyrë skematike për të përmirësuar kohën tonë, ku di unë, njohjet me të tjerët, pra shkojmë, si themi, me një lloj paragjykimi, por është e rëndësishme nga ana ekzistenciale, që ne eksperiencat i bëjmë tona, t'i pyesim gjërat që pse po e bëj këtë gjë, pse ndodhem në këtë moment, se bëra këtë zgjedhje, pse jam duke dëgjuar Alketen që flet për filozofinë e trupit, kur mund të isha duke bërë shopping, duke bler diçka tjetër. Kjo është e rëndësishme. Dhe kjo nuk, nga këndvështrimi pastaj i psikoanalizës, nuk do të thotë që nuk e bëjmë. Juve jeni këtu duke më dëgjuar mua, por sigurisht mbase dikush me mendjen e tij është diku tjetër, duke fantazuar, pra është në një tjetër realitet. Dhe kjo ka efektet e veta. Gjithsesi, kalojmë tek pjesa që jam të themi më familjare, që është formimi im psikanalitik, dhe kalojmë Freudi mbështetet shumë ke Schopenhaueri, biles të ishte njohës i mirë i Schopenhauerit, dhe bën një lloj të themi ndarje tjetër më klinike. Nisur shumë nga jush mund ta dinë që Freud e zbuloi të themi pavedie nëpërmjet pacienteve të veta histerike. Kur po fliste kolegja nga Vjena mbi përqasjen e hipnozës, ai e filloi pikërisht nga hipnoza. Pra, pse disa trupa që nuk kanë një lezion organik të dukshëm, mund të jenë afon, pra pa zë, mund të kenë lloj paralizash të ndryshme, dhe kjo i bëri shumë përshtypje pasi nëpërmjet hipnozës ai pa që nën hipnozë, në gjendjen trans hipnotike, personi mund të fliste apo mund ta lëvizte krahun e paralizuar. Gjithsesi, nuk kishte një metodë shërimi të themi, dhe ai shumë shpejt e la, mbasi ndoqi shkollën e Charcot në Francë, e la shumë shpejt dhe zbuloi nëpërmjet këtyre pacientëve që nëpërmjet asocimit arrinin të shkonin në një ambient të themi pak sa të errët për koshencën e njeriu të zakonshëm, që është pavedia. Dhe nga vetë fjala pavedie është ai realitet tek i cili ne nuk kemi ndonjë lloj aksesi, por nga i cili mund shikojmë efektet, pra
si kjo ambient, kjo hapësirë, ky vend të themi që pavarësisht tentativave për të lokalizuar nga ana organike, është e vështirë për t'u lokalizuar, si ndikon kjo në jetën tonë të përditshme. Freud, e dini, ka qenë fiziolog dhe ka qenë shumë i dashuruar me fiziologjinë e trupit, dhe e kishte një pikë të dobët që thoshte çdo gjë psikike ka, të themi, vendin e vet, selin e vet e ka në trup, në organizëm. Pra, kjo bën që ne pavarësisht se në teoritë tona ne përdorim fjalën, përdorim simbolin për të folur, për të marrë vesh midis njëri tjetrit, në gjuhën psikanalitike është një, të themi, një element i rëndësishëm fjala, mënyra si e përdorim fjalën, mënyrën kujt ja drejtojmë fjalën, për të bërë, të themi, këtë hyrjen apo këtë asociimin për të shkuar drejt asaj zone që është e pavedishme. Më bëri përshtypje nga referimet e mëngjesit, pasi profesori italian po shpjegonte këtë ciklin e nociocetiv, si dhimbja rikthehet, pra krijon një lloj kroniciteti, krijon një lloj rruge, një lloj lidhjeje, dhe aty gjeta pikërisht të ndarje të brendshme që bën Freudi, dhe në këtë rast jo për të mohuar dualizmin kartezian. Përqasja psikanalitike, që është një interpretim ndër të tjerat, siç janë gjitha përqasjet teorike, psikologjike, nuk ekziston një vërtet absolute që thuhet kjo vlen më shumë se dikush tjetër, është thjesht një kënd vështrim mbi botën që ne na rrethon. Freud bëri këtë që ndarjen nuk e bëri midis trupit dhe mendjes, pra unë jam aty ku nuk mendoj apo ku di unë. Ndarjen e bëri brenda trupit, pra secili trup ka një ndarje të vetën. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që duhet t'ju jap një shembull, se nuk është shumë e thjeshtë për të kuptuar, pasi nëse paskam këtu, pasi nga ana, nëse ne e dim që trupi si është e përbërë, e dim nga ana nga teknologjia, nga ana mjekësore, organike, dim të gjitha lëvizjet, pak a shumë të gjitha, por dim cilat janë lëvizjet e trupit, nga ana e psikikës ne nuk e dim që si mund ta vendosim këtë psikik në trupin. Pra, si mundet që trupi në një farë mënyre që mendojmë se kemi, po nuk e kemi, që do të thotë kjo, që mendojmë se jemi këtu, po nuk jemi këtu, si që thash, mendja mund t'jetë diku tjetër, pra kush nga ne është e vërteta, ai që është tu, ai që po fantazon, pra ka shumë gjëra aty brenda që nuk është e thjeshtë ti sqarosh me kaq shumë element që rrethojnë në realitetin tonë. Gjithsesi, Freudi ruajti këtë përqasjen, të themi, të Schopenhauerit, duke thënë që trupi, baza e vet organike, ka diçka tjetër që mbështetet mbi këtë bazën organike. Pra, mbështetet fizikisht mbështetet. Një tjetër psikanalist, Jacques Lacan, që është francez, ai nuk thoshte mbështetet, ai thoshte e çpon trupin, pra e bën me vrima. Fjala është si të gjuash me Kalashnikov dhe ta bësh me vrima trupin. Fjala ka këtë lloj pushteti. Dhe nga të thënat, ju e dini, gjithashtu në Shqip ne përdorim fjala si plumbi, të vret, pra ka një lloj peshe. Filozof më bashkohor që janë akoma gjallë, më vjen në mendje Federico Leoni, Rocco Ronchi, nuk janë të njohur tek ne, thoshin që fjala është një trup shumë i hollë, pra japin një lloj materialiteti fjalës, rëndësinë që ka fjala. Freud thoshte që ekziston një linjë shumë e hollë midis asaj që është somatike, organike, dhe asaj që është psikike. Dhe këtë linjë të hollë, këtë lloj limiti, ai e shikon tek jashtu quajturi trup pulsional. Ne i quajmë trup pulsional. Pra, është ajo lloj, të themi, pjesë në trupin ton që ka një jetë të vetën, që të pakontrollueshme.
do thoni ju çfarë do me thënë kjo. E kuptoj që janë koncepte të vështira, kështu që do ta sjell me një shembull të thjeshtë. Kur lind fëmia i vogël ka një nga instinktet e veta, thithjen, pra duhet të thithi nga gjeri nënës të marrë qumshin për të rritur dhe këtë e ka si të thuash një pjesë organike, një pjesë biologjike të vetën. Por, siç e dini, procesi i gjithëdhënies është i komplikuar si për fëmijën dhe për nënën. Pse? Sepse fëmia reziston që të ndërpresi këtë proces thithje të pirjes së gjirit, pra shpesh nënat, sidomos në Shqipëri janë shumë fantazioze, dhe është fantastike kjo gjë, përdorin metoda nga më të ndryshmet për të ndërprerë gjithëdhënien, duke ngjyrosur gjirin, duke vendosur ku diun, hudhra, gjëra të tilla, t'ia bëjnë të pakëndshme fëmijës marrjen e gjirit. Po pse fëmia grindet, nuk e pranon këtë lloj ndarje? Nuk e pranon se përveç kënaqësisë që ai ndjen kur ky lëngu i ngrohtë i ngros stomakun, pra i heq atë ndjesinë e inermitetit, themi, të paorganike, si të pa një lloj pareatie në trup, ai ndjen një lloj kënaqësie në këtë lloj lëvizje të gojës. Dhe kjo vazhdon sa të kemi jetën, është një nga pjesët ne e quajmë zona erogjene, pasi pikërisht ka këtë sensin e një lloj vrime, një lloj boshllëku dhe një lloj kufiri. Vazhdon duke u zhvilluar në forma të ndryshme, në kënaqësinë e të ngrënit, por edhe në refuzimin e të ngrënit, gjë që e shikojmë te çrregullimet ushqimore. Pra ngrënien dhe mos ngrënien. E shikojmë në përdorimin në pirjen e duhanit, pra duhanpirësit e thon fare mirë që nuk është se kanë këtë varësinë, mund t'jetë dhe organike nga nikotina, por ajo nga e cila nuk heqin dot dorë është ky, ata e thon xhesti i pirjes së duhanit, por në të vërtetë është kjo kënaqësia pulsionale që jep përdorimi, të themi, i këtij objekti të veçantë. Pra, ky trupi pulsional është pikërisht ai të cilin ne nuk e menaxhojmë dot. Dhe mund ta shikojmë dhe në formë të ndryshme, pasi trupi i njeriut është një trup i edukuar dhe Lacan e komplikon akoma më shumë situatën, duke thënë është një trup që i përket tjetrit, vendit të tjetrit. Tjetri në këtë rast, në psikanalizën lakaniane, është kultura, gjuha, edukimi, pra trupi njeriut edukohet si të pi, në oraret që duhet të pi, duhet të haj, edukohet për kontrollin sfinterial, pra nuk mund në çdo moment dhe në çdo vend të kryej këto nevojat e veta biologjike, pra ka një lloj ndërhyrje të tjetrit, të edukimit, në jetën biologjike, në jetën të themi të voglit të njeriut, që kur jemi të vegjël. Dhe Lacan e thot pikërisht është ky tjetri që para se ne të lindim krijon xha ambientin e ekzistencës tonë. Në çfarë forme? Prindrit e mendojnë, fëmijët mendojnë si do jetë, ku do ngjaj, ku do ta vendosin në dhomë. Pra, fillojnë krijojnë një hapësirë mendore, pra në psiqikën e tyre, për këtë ardhje të re. Dhe dim që kur prindrit nuk e kanë këtë hapësirë mendore, situata mund të jetë katastrofike pra të fëmijë. Nga ana e psikopatologjisë, kam fjalën. Pra, ndryshimi të themi midis trupit biologjik dhe atij pulsional, jam shumë e lumtur që mbetet i paplotësuar, sepse na jep ne këtë sensin e dëshirës, që ngelet si ajo thithja e gjirit thjesht për të lëvizur gojën, në këtë rast edhe për të folur, ne kemi kënaqësi të flasim dhe jo aq kënaqësi të dëgjojmë, për shembull, dhe kjo ka të bëjë me pulsionin oral, si jemi zhvilluar ne, dhe mbetet e paplotësuar, e pasqaruar, ka gjithmonë hapësira tek e cila ne mund të shikojmë, hapësira ku ne mund të shikojmë këtë dëshirën për ta çuar në një stad tjetër punën që bëjmë kërkimore apo kushdo qofti, mungon diçka dhe vihet në lëvizje për të kryer, të themi, një proces. Kjo ka të bëjë me dëshirën, siç u thash,
dëshirë që na vë në lëvizje. Por Freud e pam edhe në prezantimin e profesorit italian dhe të gjithë ju që merreni me dhimbjen kronike e dini që rruga neurologjike ku kalon dhimbja është e njëjta ku kalon kënaqësia. Pra përdorin të njëjtën rrugë biologjike, të njëjtën fashë të themi lidhje neurotike, si kënaqësia dhe dhimbja. Dhe Freud aty zbuloi që njeriu kur e tejkalon, pra ka një tepri eksitimi në këtë lloj rruge, kjo kënaqësi kthehet në një lloj pak kënaqësie, në një lloj vuajtje të themi. Dhe ne themi që nuk kemi fjalë për të thënë dhimbje ndryshe. Mua më pëlqen shumë kjo ideja që ne të përdorim në sensin mjekësor dhimbje kronike, por në sensin shpirtëror mund të përdoret vuajtja. Pra ne vuajmë nga ana shpirtërore për x arsye, për historitë tona e të tjerë, por jo të gjithë ndjejnë dhimbje. Pra, një diferencë e rëndësishme mund tjetë si të themi vuajtjen dhe si të themi dhimbjen. Pra, na japin realitete të ndryshme. Si që lexoni dhe këtu, është ky psikiatri anglez, që thotë që dhimbja kur nuk gjen një rrugdalje nëpërmjet lotëve, pra nëpërmjet emocioneve, se sigurisht e ka një çik romantizuar, bën që organet të vuajnë. Pra, trupi jon vuan kur ne nuk shprehim të pjesën emocionale ashtu si do të donim ta thoshim, po pse nuk e bëjmë? Për 1.000.000 arsye, për aq sa persona jemi ne, secili ka arsyen e vet pse nuk e bën këtë gjë. Unë kisha vënë në fakt edhe nuk e di si jam me kohën. Në limit, kisha vënë edhe një shembull, një paciente 58 vjeç, që vuante nga migrena të forta, të tmerrshme, dhe që hyn pikërisht te pjesa e dhimbjes kronike. Rrugëtimi i saj po shkonte drejt invaliditetit, pa dalë në pension kishte filluar të tërhiqej nga ambienti social, edhe këtu po ashtu si në adoleshencë shumë e rëndësishme që pse kjo dhimbje, ky trup që vuan, tërhiqet pra nga jeta sociale. Cili është shkaku i vërtet? Ne kemi këtë pasion për të vërtetën që të gryhem, të gërmojmë, të ecim gjithmonë më përpara. Dhe kjo paciente percepton në gjatë analizës së vet një moment të caktuar ku mendon që kishte filluar simptomatika e vet. Sigurisht nuk janë momente që vinë kështu në mënyrë të magjishme, është një punë që ka zgjatur gati 3 vjet, dhe percepton që momenti kur asaj filluan migrenës ishte mbas ndarjes nga bashkëshorti dhe kthimin tek shtëpia e nënës. Pra, asaj u desh të kujdesej për nënën e vet të sëmurë. Do thoni ju shumë okej. Jo, për atë nuk ishte okej, pasi kishte një histori të tillë që kthimin në shtëpinë e nënës vet e bënte me një lloj refuzimi të pavedishëm. Pra, pavedia reagon kaq fort sa nuk gjen mënyrë tjetër të shprehur, ajo nuk e dinte, nuk gjente fjalë për ta thënë, që bën që trupi, organet të vuajnë. Dhe në këtë rast ta bëjnë që ajo të ndërpresi jetën e saj të përditshme, duke u tërhequr dhe ku? Pikërisht aty ku nuk donte të rinte. Pra te shtëpia e nënës që nuk donte të rinte. Gjithsesi po ju lë vetëm me këtë imazh, nuk po e vazhdojmë me që koha është ajo që është. Ky është një imazh që e dua shumë sepse jep sigurisht është një nga veprat më të bukura të këtij autorit, por është gjithashtu edhe një imazh, nëse keni parë filmin Melankolia të Lars von Trier, është shumë i ngjashëm, si thuaç ka kthyer në art në film imazhen e kësaj lloj pikture, që jep gjendjen e një lloj të themi, Lacan e thoshte ngurtësimi. Kush ndjen dhimbje në trup ngurtësohet, trupi ngurtësohet, merr një lloj forme të palëvizshme.
pra jo jetike, nuk është shumë jetike, pra është një vuajtje, si të thuash, që detyron trupin të marrë një formë të tillë të palëvizshme. Dhe në këtë rast më vjen, nuk e di pse më vjen në mendje Platoni, pavarësisht se i ndau, si thua, në këtë rast është me të vërtet burgosje për trupin. Faleminderit.